edhe pse organizata botërore e shëndetësisë dhe Agjencia Evropiane e Barnave shprehen të sigurta mbi efikasitetin e vaksinës AstraZeneca, fuqit më të mëdha në Bashkimin Evropian kanë pezulluar procesin e imunizimit pas shqetësimeve të shtuara mbi rastet e trombozës. Gjermania, Franca dhe Italia morën vendimin këtë të hënë, duke pasuar shumë vende të tjera të bllokut, si Irlanda, Holanda, Danimarka, Norvegjia, Islanda dhe Bullgaria, të cilat pezulluan fushatën e vaksinimit me AstraZeneca javën e kaluar. Ndërkohë, disa vende nordike kanë konfiskuar vetëm një grumbull vaksinash që mendohet se lidhen me mpiksjet. Sipas të dhënave të deklaruara nga kompania anglo-suedeze, që nga 8 marsi në rreth 17 milion njerëz të vaksinuar në BE dhe Mbretërinë e Bashkuar, janë raportuar 15 raste të trombozës së venave të thella dhe 22 të embolisë pulmonare. Këto shifra sipas kompanisë lexohen si të papërfillshme për lidhjet e vaksinës me problematikën e hasur. Ndërkohë, ritmet e ngadalta të fushatës së vaksinimit dhe rritja e rasteve të infeksionit kanë shtyrë qeveritë që të zgjasin kufizimet, por këto masa janë pritur me protesta. Në Hagë mira protestuesu përleshën me autoritetet, ndërsa në vend ka nisur votimi treditor për zgjedhjen e qeverisë së re. Turmat u mblodhën për të demonstruar kundër kryeministrit holandez Mark Rutte dhe politikës së tij për menaxhimin e pandemisë.